Dokumentët i ka komplotuar dhe të njëjtat po i dorëzon në zyrën e komunës së Hanit të Lezit. Por paraprakisht, Plerim Masallanit po i duhet të plotësojë një formular në të cilin do të tregojë për dëmet që u bën nga mbreshëri 23 majit. O, do me kena në vetura dhe shtëpi më shumë, edhe shumë sera. Po, s'po ditë pra përsisht, sa më nuk më ponin, pas 600 euro. Në gjashëm si kë, në sportelin e zyres për shërbim ndaj qytetarve, ata që po dorëzojnë këto dëshmi janë të shumët. Nga breshëri i Zajntës, dëmë pësuan edhe personat jashtë territorit të kësaj komune. Po, kemi nga Maqedonia, nga Shkupin përgjithësi, kemi Mitrovic, Ferizaj, Gjilan, varësisht se si shkanë ndodhë. Disa mësafir, disa të pësuan këtu, ju kanë dëmdo veturat. Kemi dikon ka mërin numri 3-4-5-10, vetëm shka nuk janë rezidencë të komunës Handelis. Shkaku i numrit të madh të banorëve që po dorëzojnë dëshmi të dëmeve, zyrtarët komunal tregojnë që kanë lënë afatin e dorëzimit deri më 30 maj, por kjo datë mund të shtyhet. Ndonëse ende nuk është bërë verifikimi, sipas kryetarit të komunës, dëmët mund të kapin vlerën nga 500.000 deri në 1 milion euro. Ai shpreh zgënjimin me qeverinë e Kosovës. Po, në që në fillim kam shprejnë zgënjimin tim si kryetar komune për më sparacitin nga unat qeverist, dhe sigurisht se ne dhe të ripërsërisim kërkesin. Lidhur me kërkesën publike të kësaj komune për kompensim, zyra e kryeministrit nuk ka kthyer një përgjigje për televizionin.